Krimi ka shënuar rritje në Tiranë. Muajin që kaloi, rendi i kryeqytetit pësoi një tronditje jo të vogël nga disa vrasje, plagosje dhe disa grabitje të llojeve të ndryshme. Situata kriminale kohët e fundit në përgjithësi në rrethin e Tiranës është acaruar. Shkaqet janë të ndryshme, por shikohet një si thosh një aktivizim i personave që në veprimtari kriminale, sidomos krimi i vrasjes. Por, cilat janë shkaqet e këtij acarimi të situatës? A ka lidhje me zhvillimet politike në vend? Ne jemi profesionistë policie dhe faktorët politik kanë ndikimet e veta, faktorët ekonomik gjithashtu, por ne shikojmë që elementi me tendenca kriminale është reaktivizuar. Jo më pak shqetësues ka qenë dhe goditja që krimi i ka bërë pronës private. Shifrat tregojnë se gjatë muajit të fundit, kurba e këtij lloji të krimit ka shënuar lartësi të reja. Krimi ndaj pronës, sidomos ndaj pronës private, kryesisht vjedhja e makinës kohët e fundit ka rritje të saj. Shefi i krimeve në drejtorinë e Tiranës thotë se megjithse policia ka goditur dhe kapur disa grupe grabitësish të makinave, fenomeni tashmë i njohur nuk po njeh ndryshim. Por kjo lidhet me shumë faktor. Policia nuk ka të gjitha mjetet e duhura, jo të gjitha palët vijnë përballë kriminalëve, ndërsa shpeshherë uniformave blu ju duhet të angazhohen në mitingje e tubime, duke lënë nga ana tjetër të lirë elementin kriminal. Edhe kjo gjendje nuk dihet se sa do të vazhdojë.